Slobodna Bosna shkruan se pas aksioneve në Malin e Zi, radha Pavarësisht reagimeve dhe bujës së madhe që shkaktoi raportimi i djeshëm i radiotelevizionit të Kosovës, bordi dhe menaxhmenti i televizionit publik kanë heshtur. Dukagjini ka tentuar të marrë një qëndrim nga kryetari i bordit Besnik Boletini dhe disa prej anëtarëve të tjerë, por ata nuk kanë kthyer përgjigje rreth publikimit të artikullit të pafaktuar të një mediumi bosnjak, ku thuhet se kinse dy mediume në Kosovë financohen nga Serbia. Ndërsa një portal tjetër ka pranuar transakcion milionësh për... Megjithatë, nga raportimin e lajmet qendrore dhe portalin e mediumit janë distancuar redaktor dhe gazetar të televizionit publik. Blerta Foniqi Kabashi ka shprehur keqardhje, duke thënë se kundërshton çdo gjë jo profesionale në RTK, pa u friksuar dhe nënshtruar ndaj askujt. Pa qenë fare përgjegjës se për situatën e fundit të krijuar, ndjej keqardhje dhe krejt çka mund të bëj, është të vazhdoj të punoj me profesionalizëm dhe pa kompromis, brenda përgjegjësive të mia dhe vetëm duke verifikuar informacionet. Keqardhje për këtë raportim ka shprehur edhe redaktori Arton Mulliqi, i cili ka thënë se nuk kanë transmetuar kronikën në emisionin e mbrëmjes, për të cilin ai është përgjegjës. Duke vlerësuar se kronika që ishte transmituar në lajmet qendrore të RTK-s e pasuar edhe nga një lajm tjetër që atakonte disa media dhe kolegë në Kosovë, nuk i përmbush standardet profesionale në cilësinë e përgjegjësit. Për magazinin e mbrëmjes Lajmet e fundit, bashkë me kolegët e redaksisë së mbrëmjes kemi vendosur që të njëjtën të mos se transmetojmë. Ndaj këtij raportimi janë distancuar edhe disa redaktorë dhe gazetarë të tjerë të transmetuesit publik. RTK gjatë transmitimit në portal të reagimit të Asociacionit të Gazetarëve ka shkruar në fund një paragraf, ku thot se sqaron publikun se ky lajmi përkthyer nga mediumi fqinj, i publikuar dhe transmituar në transmetuesin publik, nuk përmend emrat e portaleve kosovare. Mirpo në një fotografi që deputeti vetëvendosjes Sale Zyba e ka ndarë nga artikulli nga portali RTK-s, janë të publikuar emrat e dy mediumeve kosovare, por në versionin aktual nuk janë.